sicure de tot ben gitmon. Deris ad agen setilim person. Kemi marrë edhe diçka tjetër këtë muaj? Kena probleme serioze me parën organizatë. Neve nuk na vynë ndihmat as fundet. Neve na vynë puna. A nuk peshet që asnjëra nuk jena mira? Këm të dasht me njës një punë me kredë gratë krushës. Me maru a i varë për me shqitë. Na i varë këna maru të njëtën. Që të punë ndi me kry mas mire. Po thojnë, ti shko në agimi gjallë, marre i kisharë për teje. Qka do që të bëjsh, e rro këtë familjen. Nëse si e ty bëhe slabë djallin tem, unë hala jam gjallë. Njerëzit ngojnë, iken, si do mos kur tutën. Qushmuj me ditë që dhe ato e kanë gjujtë. Qka nëse ka iknohen? Vetë nuk mund është mi kry këto. Në ke lypë me të një mua ju. Qysh për shkon, gra? Mirë, mirë. Ja bajmë në diqysh. Veshtina kalzona mund është me shqit, tjera të kretë në i kry. Për më hakë, ljumë që ndurë. Se bojim për të.